Dita e sot më është e njërëndësi të veçantë për besimtarët e krishterë ortodoks pasi kremtojnë Pashkën. Një moment të reflektimi dhe shpresë që lidhet me ringjalljen e Krishtit. Vezët e kuqe që rinden ndezur. Vera dhe buka tradicionale nuk kanë munguar në asnjë familje që ka kremtuar Pashkën, por mbi të gjitha kanë bizatruar urimet midis besimtarve. Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall. Gëzuar Pashkët për të gjithë besimtarët të krishterë. Dhe i uroj shëndet e lumturi në familjet e tyre. Gëzuar për shumë vjet. Gëzuar për shumë vjet e masi i shalat, dhe dhe juve gjithashtu. Po të gjithë të jenë të gëzuar, ta kalojnë mirë. Për shumë vjet gëzuar gjithë familje, gjithë besimtarve ortodoks, gëzuar Pashkën, paqë harmoninë për familje tuaja. Sot dita më e madhe e ortodoksve është zemër, gjithë të mirët edhe Pashka motë më mirë, sepse si vjet u liruam nga pandemia, edhe kemi dalë këshu me maske, por me gjithë të mirat, gjithë ortodoksve dhe gjithë shqiptarve zemër. Edhe ju lumë shënduar dhe ju që na merni e një fotografoni për këtë ditë madhe të shënuar për ortodoksit. Ta shi do vim, kemi përgatitur sofrën e kemi bërë të mrekullushme me gjithë të mirat që kërkon Pashka ortodokse. Edhe vezët e kuqe. Vezët e kuqe janë të para, atë janë lëverë që ditë në ente të shtunën u lunë të dytat, edhe vjen në mes tavolinës, edhe qinqi, edhe ëmbëlsira, edhe sallatrat, edhe gjithë të mira xhema. Një urim për të gjithë, për të gjithë, për të gjithë, për të gjithë. Duke u bashkuar urimeve, atë spirokostoli e votheksin të rëndësia e Pashkës, që mbetet e pandryshueshme dhe patjetërsueshme, pavarësisht sëmundjeve, luftrave apo fatkeqësive natyrore, pasi sakrifica është përblet gjithmonë. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Ky është urimi që japim ditën e Pashkës, ku të gjithë kremtojmë ngjalljen e Zotit Perëndis dhe Shpëtimtarit ton Jesu Krisht. Dhe dita e Pashkës, vetë fjala Pashkë do të thotë kalim, dhe neve urojmë që këto Pashkë të jenë një kalim nga kriza në qetësi, nga vështirësit në bekimet e Zotit dhe uroj që në dyert të çdo familje shqiptare të ketë bekime, mbarësi dhe vetëm mbarësi. Gëzuar dhe për shumë vjet Pashkët Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall. Faleminderit.